Mural Fest fillon nesër duke sjell një numër të konsiderueshëm prej 20 artistësh nga vende të ndryshme të botës që do të pikturojnë 10 mure të Tiranës dhe jo vetëm. Këto godina nga më të larta do të vishen plot me ngjyra duke sjell një pamje tjetër në artin publik në kryeqytet. Vendosëm që këtë vit ta bënim bashkë me Dekor Tiranën, më kërkua si më thënë që të bëj kuratorin dhe unë atë ndaj me një nga djemë të më me eksperiencë që kam njërë që në vitin 98, Qiriakos Josifidis, i cili është aji që ka kryuar revistën e parë Carpe Diem pikërisht me eksterierit dhe pikturimit, ku ka futur dhe Tiranën atëherë kur projektin e bënte Edi Rama me Andri Salem. Pra është një vazhdimësi shumë interesante nga lyrja ekstravagante e viteve 2001 në qofë se zgaboj, për një rikëthim të një pikturimi, lënda që ne kemë baruar është pikturë monumentale, të herë vinë nga 10 artistët më nëzëtuaj, si që është Case nga Gjermania, apo WD nga Indonezia, apo Manu Matis nga Spanja, vinë 3 artistë shumë të mirë nga Greqia, Jamer, Sejm 84 dhe Gera, pastaj vjen Kozdos i cili është Venezuelas. Projekti do të zhvillohet tek Komuna e Parisit, Rruga e Kosovarve, në Unazën e Vogël dhe në qendër të Tiranës, në godina që shkojnë deri në 60 metër. Ata e shohin si një sfit për t'i pushtuar këto mure dhe kjo është ai feedbacku që ata marrin.